Gjithatë mos haro disa fakte që janë në reshta. Ama palestinezët votojnë, kanë votuar dhe kanë zgjedhur Hamasin. Ata zgjedhin që Hamasi të jetë ajo çfarë i përfaqëson dhe në një farë mënyrë me ato që thatë pak përpara, le të themi njerëzit nuk duan demokracinë, po janë ata që kryejnë akte terroriste sipas asaj që thatë ju. Po të t'ja jap pak fjalën zotit Kantozi, e keni përmendur dy herë në argumentat tuaja. Kantozi, përfshi edhe përgjigjen si shkohet tek paqja brenda argumentave, nëse do mundeni ta përmblidhni. Tek paqja për mendimin tim, unë nuk jam specialist, por për mendimin tim është një zhdukja e Hamasit si organizat terroriste dhe një rrip i Gazës i demilitarizuar. Si? Do më thënë që neve mund të jetojmë me rripin e Gazës, por që mos të jenë një rrezik ushtarak për neve. Sepse çdo vit ato gjuajnë me raketa. Çdo vit ka gjuajnë. Jazegjit thotë, e di që është krejtësisht e kundërt logjika e Olsit me ju, me juve. Jetoj, po me që keni prezent në studio si argument. Unë nuk mund të bëj debat. Shiko, po nuk bën të krahasosh demokracinë në Izrael me demokracinë në rripin e Gazës, të më falësh, po është një është për të qeshur, unë nuk mund të jap përgjigje kësaj. Në Izrael do të Izraeli të rrëzoj muret. Unë nuk mund të bëj të më falësh, të më falësh, të rrëzoj rrëzimin. Nuk kam nevojë të bëj debat me jua. Të jap qytetari palestinezëve. Palestinezët duhet të kenë të njëjtën pasaportë që keni dhe ju. Duhet të kenë të njëjtat drejta që keni dhe ju. Ato nuk mund të kenë. Ju nuk doni dot të vetëm për Çifutin. Në rripin e Gazës. Fjalën Çifute përdore për veten tënde. Palestinezët nuk kanë si të ketë, nuk kanë si të ketë. Shiko, zotri, më lërë të mbaroj. Unë nuk të ndërhyra. Qështë të një dy shtete, pse me një pasaport? Unë nuk të ndërhyra, më lërë të mbaroj mendimin tim. Më lërë të mbaroj mendimin tim. Zonjë, ju lutem, më lërni të mbarojnë dhe mendimin tim. Pa tjetër, pa tjetër. Është hapësira për zotin Kantozi, po në fakt ju dëgjoj me shumë vëmendje. Edhe në fakt, mirë do ishte të përdornim terma që nuk kanë konotacion negativ. Hebre do të ishte shumë e përshtatshme se Çifut. Demokracia në Izrael ekziston. Votimet janë të lira. Në rripin e Gazës është nën sundimin e grupit terrorist të Gazës, i cili e ka marrë pushtetin e tij duke hedhur poshtë organizatën për çlirimin e Palestinës OCP apo PLO si quhet, dhe ju e dini fare mirë se si e ka marrë këtë, se si e ka bërë këtë, në çfarë mënyrash makabre ka bërë duke hedhur palestinezët që i takonin grupit të OCP-s nga çatitë e këtyre. Pra, po ta mendosh këtë, një zgjidhja, kjo është për mendimin tim. Një kryeministri izraelit sapo deklaroi që ka fituar zgjedhjet, ka fituar votat me zgjedhje. Ja ta gjejmë Kantozin, po. Edhe pak po, zërin në studio. Votat në Izrael bëhen zgjedhje siç bëhen në çdo shtet të botës. Prandaj në Izrael ka dhe kontradikta, ka dhe njerëz që janë pro apo kontra qeverisë së zotit Netanyahu. Kjo s'ka të bëjë asgjë me demokracinë. Përkundrazi, i arrit vlerat. Prandaj ju lutem, duhet ta shikoni më qartë këtë gjë. Izraeli është shtet demokratik dhe ka të drejtë të mbrohet dhe ne si qytetar kemi të drejtë të mbrohemi. Mos harroni, çdo ditë në Izrael hyn 40.000 deri në 50.000 palestinezë që vinë të punojnë në tokat në zonat izraelite, në zonat industriale, në ndërtim. 70% e personelit shëndetësor janë me origjinë arabe. Mos harroni këtë. Ato janë pjesë e jetës këtu. Ato votojnë në kur bëhen zgjedhjet në Izrael, arabët që jetojnë në zonat izraelite jetojnë. Mos harroni në Knesset, në shtetin e Izraelit, në parlamentin e Izraelit ka rreth 3 ose 4 parti të cilat i takojnë arabëve që jetojnë në Izrael. Pra mos më diftoni mua për demokracinë e mos më mësoni mua për demokracinë juve. Ju lutem, me shumë, Izraeli është një shtet që ka 75 vjet që lufton ditë për ditë me këto grupe terroriste që na rrethojnë. Sa arab jetojnë në Izrael dhe sa ebrej jetojnë në rripin e Gazës. Edhe atëherë flisni për genocide. Okej. Okay, kaq kisha. Si shko